Të gjithë e pranojmë se arsimi është shtylla e kombit, dhe të gjithë po ashtu e pranojmë se kombi ynë shqiptar ka ngecur, dhe se nuk është atje ku duhet të ishte. A thua kjo ngecje është si rrjedhoi e problemeve në shtyllën e tij? Është e kuptueshme se arsimi dhe në përgjithësi Kosova ka pasur një të kaluar të idhur. E kaluar kjo që ka ndikuar më shumë se çdo gjë tjetër në moszhvillimin e vendit. Robëria shekullore ka pasur dhe vazhdon të ketë akoma pasoja të rënda për shoqërinë tonë. Sidoqoftë Kosova ka vite që është e lirë. Gjatë tyre viteve është punuar, por jo aq sa është dashur dhe ka pasur mundësi të punohet, edhe më shumë. Është bërë diagnostifikimi i problemeve, por diagnostifikimi nuk është problem aq sa është terapia. Përveç problemeve infrastrukturore, rrjedhimisht atyre hapësinore, shkolla ballafaqohet edhe me një sër problemesh të tjera: zbatimi i reformave, cilësia, vlerësimi, edukimi, thyrja e trekëndshit pedagogjik, dhuna, mungesat e shumta të nxënësve, rënja e interesimit apo e motivimit për të nxënë, sidomos suksesi i nxënësve, janë një ndër problemet më madhështore në shkollat tona. Në çdo periudhë ka pasur nxënës problematik nëpër shkolla, por sot duket se nxënësit e shkollave janë më tepër të ekspozuar ndaj fenomeneve negative, siç është edhe përdorimi i drogave nëpër shkolla, një fenomen tepër i pranishëm në kohët moderne nëpër të cilat po jetojmë. Shkolla duhet të cilësohet shtëpia e dijes, dhe jo si një ambient në të cilin fëmijët mund të kalojnë kohën e tyre larg vëmendjes prindërve të tyre. Mosinteresimi për shkollën është një fenomen i kohëve moderne, ku shumë të rinj shohin shkollën si diçka të dalë jashtë mode, apo shpeshherë mundohen të bëjnë ironi me ata nxënës që vërtet duan të marrin dije në shkollat ku studiojnë. Një fenomen tjetër është edhe mungesa e interesimit të prindërve për ecurinë e fëmijës të tyre në shkollë. Jetesa në ditët moderne i ka bërë prindërit të jenë tepër të përkushtuar mbas punës dhe karrierës së tyre, sesa mbas ecurisë të fëmijëve në shkollë. Ndoshta nga se shumica e familjeve tradicionale mendojnë se një fëmijë që ka kushte të mira jetese nuk i mungon asgjë për të qenë i mirë edhe në mësime. Ka shumë probleme të këtij tipi në shkollat tona. Sigurisht për të zgjidhur të gjitha këto probleme duhet angazhim maksimal i profesionistëve, kohë, mjete materiale dhe mbi të gjitha vullnet. Ajo që duhet jetë shqetësuese për shoqërinë tonë, e në veçanti për mësimdhënësit, prindërit dhe Ministrinë e Arsimit, është fakti që për shumë nxënës, shkolla është gjëja më e mërzitshme dhe më e neveritshme që ata duhet të bëjnë. Orët mësimore janë orët më të gjata për ta, ndërsa zilja është tingulli më i ëmbël me gjithë vazhdimsinë e saj. Andaj, Ministria e Arsimit duhet të zhvillojë politika dhe të hartojë plane zbatimi të cilave do ta bëjnë shkollën një ambient më të dashur, atraktiv dhe stimulues për nxënësit. Kjo do të ishte një impakt direkt në ngritjen e cilësisë, rritjen e interesimit dhe në rezultate të kënaqshme në përmbushjen e objektivave të parapara të komunikimit dhe për të hartuar sigurisht plane nga Ministria e Arsimit. Një gjë tjetër që vërehet në shkollat tona është se nxënësit stimulohen me nxënien përmendësh, biblistike apo papagallistike, të lëndëve mësimore. Kjo gjë është e mundimshme, e lodhshme dhe më e keqja jo e dobishme për shoqërinë dhe vetnxënësit. Nëse qëllimi është vetëm të memorizuarit të dhënave, atëherë nuk është etike të mundohen nxënësit. Këtë gjë tashmë shumë mirë mund ta bëjnë kompjuterat, ndërsa në anën tjetër nuk vlerësohet stimulimi dhe kultivohet nxënit logjik, të menduarit kreativ dhe të menduarit e pavarur. Ka përjashtime, por shumë nga mësimdhënësit kërkojnë të thuhen, riprodhohen të gjitha ato që janë në tekstet, pa ndryshuar as pikë dhe as presje. Vërtet në vendin tonë më shumë po krijohen probleme se sa vende pune. Fajtori jemi të gjithë për këtë gjendje të krijuar, por sigurisht dikush më shumë e dikush më pak. Sidoqoftë të shkoha të zgjohemi nga gjumi, të këndellemi, t'i hapim syt me gishta dhe të shohim ku jemi dhe ku dëshirojmë të shkojmë. Me herët, për shkak të rrethanave historike kemi qenë të arsyeshëm, por tani gjërat kanë ndryshuar dhe çuditërisht po vërtetohet se fajtor për ngrecjen, stangimin dhe moszhvillimin e vendit, më shumë se vetë shqiptarët nuk është askush tjetër. Man nuk pin ujë arsyetimet me okupim, robëri e tjerë. Nuk ka justifikime më, duhet ecur përpara. Përshëndetje nderuar miq, takohemi sërish së bashku në emisionin Në Fokus. Sigurisht se në fokus e ditës sotme do të jetë arsimi me sfidat e saj. Qysh nga krijimi i njeriut edhe deri në ditët tona, sigurisht se njeriu i është dashur të arsimohet, i është dashur të marrë dije. Dhe sigurisht që dija ka sfidat e saj. Arsimi në vendet tona sigurisht mbas periudhës diktaturës, por edhe më përpara sigurisht se ka pasur sfidat më dha. Dhe në gjithë të periudhës kohore mundet të themi se sfidat kanë ndryshuar. Një periudhë sjell diçka tjetër dhe një periudhë sjell diçka tjetër.
Sigurisht se është bërë shumë, por duhet edhe shumë për të bërë në mënyrë që të arrijm standardet perëndimore, standardet moderne të dijes. Dhe për të biseduar mbi të gjitha këto, unë kam ftuar një drejtues një shkolle jo publike, shkollës Hafiz Ibrahim Dalliu. Mirë se erdhët, Klodian Zaimi në studio. Atëherë, do të them diçka domethënë e cila sigurisht sa i përket dijes, edukator të parë për fëmijën janë prindit apo jo. Dhe sigurisht do të kuptoj a reflektohet edukata që jep prindi fëmijës tij, a reflektohet puna që bën prindi me fëmijën e tij në një ambient shkollor. Faleminderit për ftesën së pari dhe urime për emisionin e suksese në vimësi. Normalisht, neve sot diskutojmë se tema e cila merret është arsimi dhe me të vërtetë është një ndër çështjet më thelbësore dhe më të rëndësishme që i përket zhvillimit të një shoqërie. Nëse flasim për arsimin, duhet me folë për shumë gjëra, dhe duhet me pas parasysh shumë gjëra. Është një binom i cili deri dikur ka pas qenë paralelizuar në vazhdimsi sa i përket çështjes së arsimit dhe edukimit, që të këta shkonin paralel. Dhe përpara ne kemi dëgjuar me fjalë ose ishte edhe ideologjia e kohës, ndoshta që thoshte ai mësuesi është edukator ose është prindi i dytë, tamam, e thënë. Ndërkohë që e gjejmë sot në një evoluim të këtij formati të menduarit dhe del në aspektin që mësuesi tani nuk na qen ka edhe fort aq edukator në këtë dhe nuk është më ai prindi i dytë, sepse këtë lloj konotacioni ka marrë, këtë lloj zhvillimi ka marrë. Pra mësuesi tani është kthyer në atë i cili transmeton dijet. Por në çështjen e arsimit prap ngelet pjesë e rëndësishme e tij me fjalë dhe unë e përmend gjithmonë në bisedat apo në tematikat që bien kur diskutojmë rreth arsimit, atë thanin e famshme që në mos gaboj Hitleria ka marrë prej Kafkës dhe thoshte nëse dikush dëshiron ta nënshtrojë një komb, atëherë le të shkatërroj arsimin e tij. Sepse në këtë lloj forme do të krijohen masa ignorante ose koncepti i tij ka qenë dele, të cilat janë lehtësisht të udhëheqshme edhe të drejtuara. Sa i përket çështjes së edukimit dhe bazave që i takojnë dhe lidhjes me arsimin dhe ndikimin në shkollë, padyshim baza e parë e formimit të fëmijës është familja. Zoti i Madh normalisht i ka krijuar shpirtin dhe ja ka dhënë atij dhe mbas lindjes kontaktin e parë që ai ka do të ketë me prindrit. Dhe gjatë gjithë jetës së tij fëmia do të marrë prej prindërve. Më së shumti dhe bazat kryesore që ai do t'i marrë do t'i ketë gjatë foshnjërisë dhe gjatë viteve të para të fëmijërisë. Dhe sa më shumë që fillon edhe rritet fëmia dhe sa më shumë kalojnë vitet, aq më i pakët fillon të bëhet ndikimi i prindërve dhe rritet në këtë rast ndikimi i shoqërisë që rrethon i ambientit social dhe mënyra. Mirpo, sa i përket edukimit të prindërve, ajo është baza, sepse ajo aty i merr fillimet e veta. Dhe ka disa prindër të cilët i kushtojnë rëndësi maksimale edukimit fëmijës, por jo vetëm në hapat e para, por e ndjekin atë edhe në vazhdimsi, se si shkon me studimet e tij, se si shkon me notat, me çdo gjë domethënë. Këta janë prindër të mrekullueshëm dhe janë ata të cilët e kanë zbatuar dhe e zbatojnë amenetin që ka dhënë Zoti i Madh, sepse Allahu subhanahu wa taala njeriut i siguroi gjithçka. I garantoi riskun dhe çdo gjë që i nevojitej dhe i ngarkoi pastaj mbi supe edukimin e fëmijëve. Dhe kjo është detyra jonë parsorë. Detyra parsorë e çdo prindi. Dhe ata prindër që interesohen për fëmijën, për edukimin e tij, reflektojnë dhe rrezatojnë puna e tyre tek fëmijët e tyre. Neve këtë e shohim në përditshmërinë tonë edhe fakti të marrit me arsimin ose angazhimin në arsim dhe kontakti i përditshëm me fëmijët i moshave të ndryshme, të bën të kuptosh ose të njohësh nëpërmjet pasqyrimit të fëmijës edhe familjen edhe prindin. Sepse ju i merrni fëmijët domethënë qysh nga parashkollori dhe shkoni më pas deri në momentin që i përgatisni ata për të filluar të marrë një profesion, të shikojnë në rrugën e tyre tjetër dhe
Dhe ka një vazhdimsi të cilën ju arrin të dallojnë se si ndryshon fëmia, se si luatet çdo gjë se si ndikon, domethënë në sakt ambientin në të cilin ai ndodhet. Patjetër, ajo që vjet e re nga praktika e përditshme është ndikimi që ka prindi tek fëmia. Dhe kjo rrezaton dhe pasqyrohet. Mjafton të qëndrosh te oborri i shkollës për pak minuta dhe e shef se çfarë sjelljesh dhe çfarë diferencash në edukim dhe në formim ka secili fëmijë. Këto janë lehtësisht të dallueshme, dallojnë. Nëse ti hyn në kontakt dhe flet me një fëmijë, aty rrezatohet formimi që ka ai, niveli që ka në familje, mënyra se si është trajtuar ai fëmijë. Dakor, mënyra se si është rritur dhe ajo që unë shpesh e shoh edhe e them edhe në bisedat e përditshme është dallohet mënyra e edukimit dhe dallohen prindrit e tij, sepse ata reflektohen aty. Po, vërtet. Çfarë ndodh ka qenë viti 2009, unë kam qenë drejtor shkolle, pastaj në një institucion arsimor tjetër, jo publik, nuk ishte lidhje me formimin e islamit, dhe aty kam pasur normalisht prindër, dhe ishte një prind që ishte vërtet, të them, jo tipik, por që e njihja shumë mirë sepse çdo javë ai vizitonte zyrën. Edhe ishte i veçantë në mënyrën e asaj që paraqiste. Ishte një grua e divorcuar, e cila kishte vajzën mbi supët dhe e rriste dhe mbante. Dhe vajza ishte në vitin e 3 të shkollës mesme të gjuhët huaja atëherë. Dhe kjo zonja vinte çdo herë ose thuajse çdo javë në zyrë dhe veç se qante me dëshpërim, sepse vajza po i merrte një rrugë të keqe, po shkonte, frekontonte klubet e natës, nuk e dëgjonte, nuk i bindej, veshur një mënyrë skandaloze, me fjalë çdo gjë që ti mund ta shohësh, le ta themi, tek ajo që karakterizohet edhe si shturje e shoqërisë në këtë. Po, vërtet. Ndodh shpesh në gjimnazet publike që shohin, domethënë, në shkollë publike, po. Është diçka, është realitet. Diçka që është bërë tani shumë e zakonshme. Fiks. Dhe vjen kjo zonja dhe e shifte problematikën që kishte. Me këtë edhe dukej që e vriste. Dhe më thoshte që unë rri dhe flas 1 orë, 2 orë për ditë me vajzën, me fjalë i bëj moral, e këshilloj, e bëj me gjitha mirë, por nuk ndryshon. Si ka mundësi, nuk di ç'të bëj me këtë. Shqetësosha unë asaj. Se i gjithë problemi nuk është se qëndronte tek vajza, i gjithë problemi ishte tek kjo vetë. Sepse jeta që kjo bënte, mënyra si sillej, fjalori që kjo përdorte, pamja që kjo kishte, e që prezantoi, ishte baza që merrte vajza e saj dhe e reflektonte në jetën e saj, mirë po 2 fish më keq. Nëse kjo kishte një vath këtu edhe një vath këtu, vajza kishte 2 tek buza, 1 tek hunda, edhe ku e di unë se ku tjetër. Nëse kjo kishte një lidhje jashtë, normalisht ai ishte e pamartuar, por kishte një lidhje, vajza kishte 2 në krahun tjetër. Pra reflektohet veprimi i prindit. Tamam. Ka qenë një të vinte keq. Dhe kur vazhdimisht i thosha, të lutem shiko veten dhe përmirëso veten tënde, sepse vajza nuk shef fjalët që ti i thua. Nuk ka shans që të shohë fjalët. Vajza shef veprimet që ti bën. Dhe ajo është rezultat i veprimeve tua. Dhe për Zotin, fëmijët tanë janë rezultat i sjelljeve tona, i veprimeve tona, i mënyrës së jetesës sonë. Po, është vërtet. Nëse i mbir shkon dhe i jep diçka vllajt vet, e bën këtë sepse unë ja kam dhënë atij apo unë ja kam dhënë bashkëshortes sime dhe më ka parë. Dhe them për të gjithë. Nëse ai shkon dhe vërtet ose ngre zërin, do të thotë se mua më ka parë që ta bëj një veprim të tillë. Po, fëmia gjithmonë ka veprimin, po. Sillet keq me bashkëmoshatarët e vet, atëherë më ka parë mua të sillem keq me pjesëtarët e tjerë të familjes. Pra fëmia, sidomos gjatë pjesës së parë të jetës, për nga lindja derisa fillon ai të kalojë në adoleshencë, po kryesisht deri në moshën 3 vjeçare, dhe pastaj fillon të zhvillohet pak më shumë të kuptuarit, sepse komunikon kështu me radhë, ai merr të gjitha bazat për edukimin e së ardhshme dhe plotësohen në moshën 7 vjeçare, pastaj deri në fillimin e adoleshencës, me këto që fillojnë ndikimet shoqërore. Po, është vërtet. Por janë pasqyrë e jetës prindërve të familjes. Po. Ju thatë pak më parë se prindi më herët shihej si edukator, por në fakt mësuesi ishte prindi i dytë.
apo jo? Kështu perceptoj. Në këtë periudhë. Ndërsa sot kam përshtypjen se mësuesi shifet thjesht si një profesionist i cili t'i jep vetëm dijen shkencore që ai ka. Dhe në këtë prizmë do të thoja çfarë ndodh me mësuesin, cila është puna që ai bën për edukimin, jo thjesht transmetimin e njohurive shkencore që ai ka, por dhe edukimin që ai duhet t'i përcjell nxënësit e tij. Këtu ka pasur të paktën edhe nga zhvillimi i shoqërisë ka pasur një evoluim të këtij koncepti të këtij formati të menduarit. Sepse ndoshta më përpara, kryesisht në kohën e regjimit komunist, vlera që jepej mësuesit ishte atill dhe ishte një propagandë, një proklamim i atill që e çonte gjithkënd të mendonte se ai është prindi i dytë. Dhe neve kemi përjetuar diçka të tillë dhe kemi pasur ndoshta jo atë frikën, por frikën edhe respektin të ndërthurur prej mësuesit, sepse figura e tij ishte me të vërtetë në një pozicion të ngritur, të vlerësuar. Dhe nuk kuptohet të kundërshtojë mësuesin. As fjalë. Ndoshta ti i thoshe prindit jo, apo kundërshtoje nënën apo babain apo gjyshin e pjesëtar të tjerë të familjes, atëherë nuk guxohet të kundërshtoje mësuesin sepse ishte problem. Madje kur kaloje që ishte një ditë të diele, se kemi pasur mësim të shtunë atëherë, një ditë të diele që ti e shifje mësuesin, po mësuesi dhe hop, se prit. Dhe kemi punë, pra ishte i vlerësuar dhe kjo e lehtësonte shumë punën e mësuesit, sa i përket çështjes së ndikimit edhe edukativ. Sepse ai shifej me vlerësimin që me të vërtet duhet ta ketë një mësues. Sepse është transmetues i dijes. Dhe është e vërtet për shkak se fëmia kalon një pjesë të madhe të ditës që e ka të përditshme, domethënë madje në disa raste ndodh që më tepër kalon kohë në shkollë me mësuesin e tij sesa me familjen e tij. Vallai është shumë e vërtet sepse ai kalon, sidomos fëmijët e arsimit fillor, nga parashkollori që i kemi neve edhe deri në klasën e 4 dhe klasën e 5, që janë kalojnë le të themi nga ora 8 deri në orën 1 çerek, 1:30 që largohen janë me mësuesin në mënyrë të vazhdueshme. Dhe me prindin, ai është shef apo se shef në darkë, sepse prindi është gjatë gjithë kohës, kryesisht babai, është gjatë gjithë kohës në punë, del në mëngjes dhe e lën gjumë dhe kthehet në darkë dhe ndoshta ai gjen përsëri në gjumë. Dhe nuk ka mësuesi do të bëjë rolin edukator, jo vetëm atë transmetimin shkencor, sepse kthehet. Kjo është çështja tani për diskutim nëse a duhet ta bëj mësuesi dhe a e ka mundësinë për ta bërë. Nëpërmjet veprimeve gjithmonë, as bëhet fjalë. Edhe sa ka mundësi mësuesi që ta bëj gjë të tillë, sepse nëse siç tham më përpara ishte mësuesi në gradën që i takonte dhe që duhet të respektohej për sa i përket transmetimit të dijes, atëherë me ardhjen ose me rrëzimin e regjimit dhe me ardhjen e demokracisë filloi në mënyrë dekadente që dhe mësuesi të zhvlerësohej. Madje gjithse kush mund ta kujtojë atë humorin me fjalë ose shprehjen e famshme se sot mësuesi edhe ti ose dava mësuesi edhe ti. Pra filloi që roli i mësuesit dhe prestigji i mësuesit të binte dhe profesioni i tij të binte. Dhe për shkak të kësaj dhe shumë ideologjive të tjera që ndodhen, unë si drejtues kam pasur probleme në gjetjen e kuadrove të kualifikuar të arsimit, sepse askush nuk donte të bëjë mësues. Në këtë s'kishte interes, kush donte më bërë mësues me atë lloj formati ku të gjithë tallnin dhe e nëpërkëmbin. Dhe kjo shkaktoi probleme shumë të mëdha edhe në çështjen e edukimit, që mund ta themi ose me ndikimit që ka mësuesi për edukimin. Ashtu si sepse në çdo vend ka në disa vende do të theksoja këtu pjesën e Japonisë ku mësuesit ju dha fuqia e perandorit dhe në fakt nëse do të edukojmë shoqërinë, thanë në fillim duhet të krijojmë njeriu. Ato janë parimet reale dhe të shëndoshta, ashtu siç janë edhe parimet e theksuara që neve kemi dhe të qarta që kemi të Islamit. Pra respekti që është kundër mësuesit ose përkundrejt atij i cili transmeton dijen. Se në fundit mësuesin vetvete është ai i cili ty të nxjerr nga errësira dhe të çon në dritë sepse të jep informata. Ata që ti nuk e di, ai ta mëson. Po ka mundësi që të ndikojë dhe mësuesi keq te fëmia apo jo? As bëhet fjalë. Sa i përket çështjes së edukimit që për mos kaluar te basteme, sot mësuesi ka një ndikim edukativ. Mirpo
Unë nuk do të thosha që do të jetë edukatori mirëfillt. Mësuesi është më shumë një ndihmues në edukim. Pra është ai person i cili jep orientime, këshillon dhe sugjeron. Pra më shumë ka rolin e ndihmuesit. Normalisht në rolin e ndihmuesit ai patjetër që ka ndikimin edukativ, sepse nga eksperienca që neve kemi pasur, ka rezultuar se kanë qenë nxënës të cilët kanë pasur probleme të theksuara edukative të sjelljes të moralit apo të formimit përgjithshëm dhe thjesht mbas një viti shkollor që kanë qenë aty për shkak të ambientit që është, për shkak të rregullores së shkollës që zbatohet, frymës së përgjithshme që është në shkollë, të gjitha këto mblidhen dhe punës që ka bërë mësuesi, ka rezultuar që ky fëmijë ka pasur një ndryshim i cili është rrënjësor dhe që vije të re. Në këtë dhe është vënë re nga fëmijët, është vënë re nga prindrit, normalisht edhe nga mësuesit, sepse kur bëjmë analizat e periudhave të caktuara ose të fund vitit, atëherë shifet ecuria dhe përparimi, ku kemi arritur, ku kemi lënë mango çfarë duhet përmirësojmë dhe raste të tilla kanë qenë përmendur dhe përmenden në mënyrë të vazhdueshme për përmirësim të edukimit. Dhe kjo është, po them, mirësia e Zotit Madh së pari dhe puna e mësuesit e shkollës në bashkëpunim shumë të ngushtë me prindin, sepse nëse nuk ekziston ky bashkëpunim, nëse shkolla nuk bashkëpunon me prindin dhe prindi nuk bashkëpunon me shkollën, atëherë të dy janë të humbur. Do humbin misionin për të edukuar fëmijën, për të formuar njeriu, si thosh. Nuk diskutohet. Ka një debat, domethënë, që diskutohet shpesh në shkollat tona për futin ose jo të lëndëve fetare në shkolla. Ndërkohë shkolla juaj i ka lëndë fetare në lëndë fetare të miratuara nuk kemi, sepse jemi institucion arsimor jo publik që funksionon me planin mësimor të ka një njohuri fetare, domethënë, që jepet nxënësve apo jo? Kjo është e vërtetë. Ta shpjegoj si funksionon. Edhe këtë. Atëherë, për shkak të profilit që ka shkolla dhe të kritereve ligjore që çdo institucion arsimor jo publik duhet të plotësojë, edhe institucioni ynë është i licencuar nga Ministria e Arsimit si shkollë jo publike dhe ka planin mësimor, programet që zhvillon sipas të gjitha shkollave të publike të Republikës së Shqipërisë. Pra janë unifikuar. Me kërkesën tonë, sipas normalisht kërkesës së prindërve dhe interesave dhe jo profili shkollës, po interesave që ka shkolla, ne kemi bërë disa ndryshime në planin mësimor, duke shtuar gjuhën arabe si gjuhë huaj të dytë, për krah anglishtes, e cila zhvillohet që nga klasa e parë të dyja janë, dhe i kemi kushtuar më shumë rëndësi etikës, edukatës dhe formimit moral të nxënësit, sepse kjo është baza. Arsyeja është sepse ne nuk duam ose nuk na nevojiten le të themi krijesa të çuditshme, të mbushura me dije, dakor, mirë po që janë njerëz që s'kan moral, cilët nuk dinë të komunikojnë dhe të bashkëveprojnë me njëri tjetrin. Nuk po them se janë të parëndësishme dijet. Këtë desha të pyesja në fakt, si ndikon kjo tek nxënësit? Patjetër. Për një qasje e tillë lloji, domethënë, ku nuk është pjesa vetëm të gjuhëra, por i mësohet dhe morali, domethënë, se thua, si ndikon kjo? Ajo të ta sqaroj. Ajo që pra i kushtojmë ne rëndësi, pra është çështja e edukimit dhe formimit shkencor. Pra janë të dyja paralele. Ose ndihmës në edukim, që ose do të ishen në marrëdhënie me prindrit. Kemi miratuar për krah edukatës shoqërore, po në ministri, dhe një orë tjetër, të cilën e kemi quajtur etik dhe e kemi bashkuar me edukatën shoqërore. Dhe këtë shfrytëzojmë për formimin e nxënësve, ose e kemi shtuar dozën e edukimit, ose ndikimit, dhe të këshillimit, do të thosha më mirë, për të qëndruar asaj thamë përpara, tek fëmijët dhe tek nxënësit. Ajo që neve na ndihmon në çështjen e edukimit dhe të formimit është kryesisht objektivat, vlerat, vizioni dhe misioni që shkolla ka, të cilat janë ndërtuara mbi vlerat më të mira të shembullit më të mirë të njerëzimit që ka ekzistuar. Kjo do të thotë që domethënë
është e rëndësishme që të ketë dhe lëndë fetare në shkolla, për të mësuar. Sa i përket lëndëve fetare, në shkollën tonë për shkak të legjislacionit nuk zhvillohen lëndë fetare. Por ne mundohemi, të kuptoj, ne mundohemi që t'i transmetojmë, le të themi, ato çka duhet transmetuar, virtytet tona nëpërmjet sjelljes tonë, nëpërmjet qëndrimit rregullor të brendshme dhe mënyrës sonë të jetesës. Pra, nëse tham që fëmia mëson prej prindërve të tij, jo për shkak të asaj që i thon prindrit, por për shkak të asaj që veprojnë dhe se si jetojnë prindrit, të njëjtën gjë mundohemi ta bëjmë ne. Në njëjtën formë. Pra, mënyra si është organizuar jetesa, mënyra si bashkëveprojmë me nxënësit dhe si zbatohet jeta në shkollë, ndikon në mënyrë të drejtë për drejtë ose indirekte tek fëmijët. Sa i përket çështjes së lëndëve fetare, nëse më pyetëm për të dhënë mendimin individual, unë jam plotësisht dakord që duhet të jenë. Kjo qoftë nga eksperjenca juaj, nëse patjetër që duhet të jenë, pavarësisht aspektit ligjor, me fjalë, që funksionon në Republikën e Shqipërisë, jemi shtet laik e kështu me radhë dhe kërkon një miratim nga Këshilli i Ministrave sipas udhëzimit përkatës, me fjalë, për institucionet që duan të zhvillojnë lëndë fetare, dhe kjo është paksa e vështirë për shumë arsye në këtë. Por sa i përket edukimit të shoqërisë, sa i përket edukimit të përgjithshëm dhe formimit të përgjithshëm, dhe ngritjes së një shoqërie ose të edukimit të fëmijëve të brezave me vlera të shëndosha, morale dhe edukative, mendoj se është e domosdoshme që të ketë edhe lëndë fetare. Sepse çfarë ndodh? Në momentin që njeriu largohet nga feja, largohet nga Zoti i tij, atëherë natyrshmëria e krijesës zbehet. E humbet kuptimin e qëllimit të ekzistencës. Ka është formuar, po për çfarë qëllimi? Po. Fiks në këtë. Dhe nëse nuk e di, atëherë Zoti i Madh thot, sipas kuptimit të ajetit në Kur'an, dhe unë nuk i krijova xhinët e njerëzit përveç se të më adhurojnë. Ky është qëllimi kryesor. Dhe çdo njeri është i predispozuar që të adhurojë diçka, nuk ka mundësi tjetër që të jetë ndryshe. Dhe çdo njeri adhuron diçka në këtë botë. Sepse është krijuar për këtë punë. E gjithë diferencimi është se çfarë adhuron dhe kë adhuron në këtë mes. Alhamdulillah që muslimanët ka udhëzuar Zoti i Madh të adhurojnë Zotin e Madh, por ke plot shembuj që të vjen keq, që adhurojnë femrën, adhurojnë paran, adhurojnë qefet, nefsin apo idhujt gurt e kështu me radhë, gjitha formatet që i kemi. Nëse sipas programeve që janë aktualisht, ose nëse zbehet natyrshmëria dhe njeriu nuk i ofrohet njohja me Zotin, atëherë do të zbehet natyrshmëria e tij, do të zhduket natyrshmëria e tij dhe do të humbasi qëllimi i tij. Dhe në vend që të shkojë dhe rezultat pastaj do të jenë katastrofat sociale që neve i kemi sot, nëse shturja e të rinjve në shkolla, duke filluar që tek shturja, duke filluar që tek droga, duke filluar që tek alkooli, duke filluar mos respektimi i prindërve, tek vrasjet, presjet, mësuesit të gjitha, pra degenerim i shoqërisë. Do të kemi një hapësirë të shkurtër, do të kthehemi në pas pjesën e dytë për të biseduar, për të vazhduar bisedën tonë. Të nderuar miq, do të kemi një hapësirë të shkurtër, do të kthehemi për të vazhduar bisedën. Kemi ende për të folur, qëndroni me ne. Nderuar miq, jemi kthyer në pjesën e dytë të emisionit për të vazhduar bisedën rreth arsimit, pra sfidat e arsimit në vendin tonë. Sigurisht që sfida ka tepër, por duke krahasuar arsimin publik përballë atij privat, sigurisht duhet të shikojmë vëmre disa ndryshime, të cilat janë thelbësore, qoftë nga infrastruktura, qoftë nga rregullat që ato kanë, disiplina e tjerë. Mirë po, ka qenë, ndoshta është transmetuar tek ne një lloj ideje për shumë vite se privati është për nxënësit të cilët janë të dobët dhe shteti është për ata nxënës të cilët janë më të fortë në kërkesat e tyre, në ndijen e tyre. A vazhdon të jetë ende kjo e transmetuar tek prindrit më tepër se ata janë të interesuar për fëmijën e tyre, apo ka ndryshuar këto koncepte në ditët e sotme?
Ja, normalisht, duke qenë se ekzistojnë brenda sistemit arsimor dy mundësi ose alternativa, po them, me të mirat e vetat dhe anët negative të vetat, secila palë, për që janë të hapur në këtë, që është arsimi privat dhe publik, normalisht që vinë dhe ofrohen prindërve si alternativa. Unë nuk është se do t'isha fort dakord me aspektin se arsimi privat do t'ishte për të dobtit dhe arsimi publik do t'ishte për ata që janë më të fortë. Sepse arsyet e krijimit ose ndërtimit arsimit jo publik kanë qenë për të ofruar cilësi, për të ofruar më shumë shërbim, për të ofruar infrastrukturë më të mirë, numër më të vogël të nxënësve dhe për të kryesisht zanafillat kanë qenë për të ofruar diçka shumë herë më të mirë se ajo që u ofrohej prindërve dhe nxënësve nga arsimi publik, sepse nëse neve shkojmë jo shumë për para 5 vjetësh ose 10 vjetësh, shohim arsimin publik se si ka qenë në aspektin infrastrukturor, në aspektin e formimit profesional e kështu me radhë, atëherë me të vërtetë ka lënë lindë për të dëshiruar. Dhe rastet për fatin ton të keq, me fjalë, sepse është një problematikë shoqërore kjo. Rastet ne i kemi edhe sot që dëgjojmë nëpër televizion edhe nëpër kanale të ndryshme që ratavanin mësuesit kokë në një shkollë publike për shembull, apo në një shkollë tjetër ka kaq ditë apo muaj që nuk ka drita, apo në një institucion tjetër nuk zhvillohet mësim, apo le të themi në një vend u mbyll shkolla sepse s'kishte mësues apo s'kishte nxënës që të frekuentonin, është shumë problematika të tilla me këto. Por për hir të vërtetës, arsimi, flasim për publikun, ka filluar të ndryshojë, dhe të ketë, le të themi, përmirësime në vetvete. Ashtu siç edhe privati në të njëjtën formë ka pasur dhe ka evoluimin e vet në këtë aspekt. Por kryesore arsimi privat ka qenë themeluar dhe është themeluar për të ofruar diçka më ndryshe dhe diçka më të mirë. Çfarë ndodhi? Për shkak të konkurrencës, për efektin e biznesit, ose të konceptuar si biznes, e humbi këtë orientim dhe këtë synim dhe denigroi pastaj një pjesë e shkollave që nuk meritojnë të quhen shkolla, sepse nuk e kanë idenë se ç'a janë duke bërë. Nuk e kanë idenë e vlerësimit të asaj që duhet. Do të bëjë që janë këto shkolla ato të cilët e kanë dëmtuar imazhin e privatit apo jo? Urdhëron? Janë këto shkolla të cilat e kanë dëmtuar imazhin e privatit. Ashtu siç janë dhe shkollat ato që ju përmendëm më parë që kanë dëmtuar imazhin e publikut. Në tregun arsimor, po ta quajmë kështu, publik dhe privat, mund të flasësh për diçka që i përfshin në formë të përgjithshme gjithë secilin, mirëpo secili ka aspektet e veta që i diferencojnë. Nëse flasim se kush është më mirë pastaj, është publiku apo është privati, atëherë këtu shifet dhe mendoj se është më saktë të thuhet të pohohet që shifet në individualitet secili institucion arsimor. Pra cila shkollë ka më shumë arritje do të thënë. Po, dhe kjo shifet në bazë të arritjeve, në bazë të rezultateve që jep edhe realizimit të synimit kryesor që ka arsimi, pra nxjerrjes së nxënësve ose shtetasve apo le të themi pjesëtarëve të shoqërisë produktive, qytetarëve të denj. Qytetarëve të denj, po disa mund të mos jenë të denj në këtë aspekt. Kryesisht të këtyre pjesëtarëve po them të shoqërisë, të cilët janë kontribues për veten e vet, janë kontribues për familjen e vet dhe për shoqërinë. Sepse synimi kryesor që mund të marrësh dhe më universal i arsimit ky është pra të prodhoj ose të ndihmoj dikant që të plotësoj veten e vet dhe duke plotësuar ky veten e vet, atëherë ka përmirësuar veten e parë, familjen e tij se normalisht do të rrezatoj formimin dhe në mënyrë të drejtë për drejtë pastaj shoqërinë. Se ky është synimi. Prandaj edhe të rikthehemi fjalës së Hitlerit që nëse do shiron ta sundosh kombin atëherë shkatroj arsimin. Po është vërtet. Nëse shkatroj arsimin, atë ngri arsimin. Ngri arsimin dhe nëse do të ngresh njeriu, sigurisht që do të kesh një vend më zhvilluar. Por ka diçka e diskutuam që në pjesën e parë se raporti mësues-nxënës ka ndryshuar në periudha të ndryshme kohore, ka qenë një raport. Sigurisht
do të thënë ditë e sotme, si janë raportet mësues-nxënës? Sa rëndësi kushton shkolla raportit të nxënëse mësuesi në një kohë kur mësuesi tashmë nuk është se shifet si dikush i cili nuk mundet të kundërshtohet, por është dikush i cili mundet të bëhet replik me të, sepse bota e internetit ka bërë që nxënësit të kenë më tepër informacione dhe ndoshta një mësues i pa updateuar me internetin e ka pak të vështirë që të kapë mendjen e nxënësit. Marrëdhëniet mësues-nxënës është temë që në varësi të institucionit mund të skërnaq dhe prapë në varësi të institucionit situatave mund të hidhëroj pa mas në këtë. Por ajo që të paktën vëmë re dhe shohim në mënyrë të përgjithshme është se vjen një tendencë e denigrimit të figurës së mësuesit dhe e mos respektimit, flas në aspektin e përgjithshëm, e mos respektimit mësuesit në këtë aspekt. Dhe kjo është si pasojë e denigrimit të kësaj figure që mbas rënies së regjimit, një ndër problematikët më të mëdha që ka pasur arsimi në Shqipëri. Pra, ra figura e mësuesit, ra respekti ndaj mësuesit, si rrjedhoi nuk u vlerësua pozicioni i tij, nuk u vlerësua mësuesi, nuk u vlerësua dia, u prodhuan ignorantë të cilët sot japin pasojat e veta. Dhe pasojat, këto lloj pasojash i vuajmë edhe neve sot. Dhe sepse çfarë ndodh? Ai brez që u edukua në thonjza ose që u arsimua në thonjza doli dhe sot është baza që neve mbajmë ose që e mban shoqërinë, pjesa kryesore e shoqërisë. Dhe në momentin që u edukua pa respektin ndaj tjetrit, pa respektin ndaj mësuesit, flasim në formë përgjithshme. Mos me kaluar. Atëherë normalisht që nga prindi tek fëmia këto gjëra do të transmetohen me dije apo pa dije. Thjesht nga qëndrimi nga sjellja e përgjithshme, nga atmosfera fryma e përgjithshme. Dhe do të respektohen normalisht të shoqërisë, sepse kjo është frymë sociale e gjitha që kalon, dhe është tendencë sociale në këtë aspekti. Nëse tim përpara dhe në këto blogjet e ndryshme apo rrjetet sociale shef zakonisht karikatura të tilla si shembulli i tij që më përpara merrte kur e thriste mësuesi prindin në shkollë, atëherë e tha në formë vulgare bejnami. Ose kësa për një gjë shumë të mirë ose për një gjë shumë të keqe. Tamam, ose një gjë shumë të mirë ose një gjë shumë të keqe dhe fëmia thoshte o bobo. Çfarë ndodhi? Disa do ta quanin dhumë psikologjik apo ku diun se çfarë, por është për të diskutuar kjo se çfarë ishte, duke parë rendimentin që kemi sot. Sepse e kundërta sot, nëse ti e thret si mësues prindin për t'i treguar arritjet e fëmijës ose problematikat që ka fëmija, ose për t'i kërkuar bashkëpunim prindit, atëherë gjen jo një bashkëpunues, po një armik, Zot na ruaj na fal, të përbetuar. Pse? Sepse ti po i përmend disa të meta të fëmijës dhe po i jep disa këshilla këtij prindi që të përmirësoj fëmijën. Po i thua që nuk është mirë me rezultate dhe ky do thotë si ka mundësi që mori këto rezultate ke fajin ti. Ndërkohë që ka mundësi që ndoshta sot shohim edhe profesor të cilët ose mësues të cilët japin mësim dhe nuk është se janë shumë të përgatitur në dijen e tyre. Dhe kjo mund të ketë ndikuar dhe kjo që prindit domethënë të mendojnë se mund të ketë fat dhe mësuesi në disa raste. Padyshim kjo nuk mund ta përjashtosh, sepse të gjitha këto, siç thash, janë rezultate të asaj që ka ndodhur. Dhe janë rezultate të cilat prekin gjithë shoqërinë me gjitha shtresat e saj. Dhe mësuesit, padyshim që janë shtresë e kësaj shoqërie. Dhe nëse flasim për aftësinë, për aftësinë e tyre, duke qenë se roli i mësuesit është ulur, është në përkëmbur dhe pozicioni i tij, figura e tij, atëherë më thuaj kush do të bëjë mësues? Ai studenti i ekselencës me intelekt, me formim, a do të shkonte të bëjë mësues? Për çfarë? Për t'u tallur, për t'u trequr zvare, për t'u në përkëmbur? Asesi, për të mos u paguar, sepse edhe pagesat që kanë qenë qesharake. Dhe çfarë ndodhi? U mbushën universitetet ose kush shkonte për mësuesi, kush studionte për mësuesi në këtë aspekt. Ul dhe kota. E atyre, domethënë nuk është se niveli do thoja. Niveli po pse? Sepse kush shkonte për mësuesi? Kush donte të bëjë mësues? Askush.
vetëm ata të cilët nuk kishin fituar universitetet. Dhe çfarë të bëjmë, hajde, mos më ngel pa shkollë, po shkojmë, vazhdojmë bëjmë mësues me demek. Dhe këto shfaqen pasojat katastrofike që kemi neve në çështjen e sistemit arsimor. Pra u arrit ndërtimi i suksesshëm i paaftësisë. Unë gjatë periudhës që kam ndjekur masterin shkencor, kemi pasur një audit prej rreth 180 kandidatësh, po them unë, ose kolegësh, sepse në master presupozohesh koleg, për mësues në këtë. Dhe të them me vlerësimin tim, sepse unë në pozicion e drejtuesit normalisht do vlerësoj dikant si me pas mësuesin tim. Aty me fjalë dhe kam disa kërkesa që duhet i ketë një mësues apo kritere. Të them në 180 veta ishin të bëj shefin 10 veta që mund të bëheshin mësues të mirë ose mund të kishin rendiment arsim. Neve kemi pasur, zot na falë na ruaj, mësuesen e cila ishte doktoresha ajo, PhD, fjalë të mëdha, po, na jepte menaxhimin e klasës. Pa ajo çdo gjë mund të bënte veç se menaxhim klase nuk dinte të bënte, sepse ajo na jepte menaxhimin e klasës dhe nuk dinte të menaxhonte klasën. Kupton, duhet të ngrihesha unë apo kur kam prezantuar një detyrë kursi që më ngel me sy hapur, pse? Sepse ditë komunikoj me njerëz që është baza minimale. Dhe kjo në këtë lloj grade diskutuam përpara për niveli i praktikës në bazë të teorisë, po. Pra, të dyja vinë dhe këto lloj gjendjesh janë rezultat i problematikave që kemi pasur përpara dhe dekadencës së arsimit që vinë. Dhe ndikojnë tek marrëdhënia mësues-nxënës, sepse vazhdon të jetë në një formë, tani ka filluar të rritet pak, sepse janë rritur rrogat, janë rritur pagat dhe mundohet që mësuesi të ketë autoritet, por prap është larg asaj që ka qenë. Po, është vërtet. Tu tani vinë problematikat e pasqyrojnë, që tek marrëdhënia mësues-nxënës, që tek mësuesit e paaft, të cilët i vën nxënësit me shpallën mbasmurit, sepse ai akoma nuk di të futet aty në internet. Tek ato axhexhot që i themi në formë vulgare, sepse edhe emrin ndoshta nuk ja di. Dakor? Dhe nxënësi ka përgjigjen gati. Ose i bën një pyetje që mësuesi nuk e di. Sepse çfarë ndodh? Kjo lloj shtrese e shoqërisë ose ky lloj stadi i shoqërisë që kemi neve, duke qenë se ka pasur këtë lloj problematikash më përpara, pra tërheqjen absolute ndaj dijes dhe në përkëmbjet e asaj, sepse në momentin që u hapën kufijt gjithë ishin me parimin a do ikim apo jo, po, ku do shkonin? Gjithë segur më fal për shkak të çarferrat, me u larguar nga vendi. Kush ishte për shkollë? Shkolla është për budallënjt. Akoma ecën shkolla është për budallënjt. Kjo është katastrofike. Sepse u vernit dia. Neve kemi që nga vitet 90 edhe sot që kemi rrjedhje të theksuar të elitave shoqërore, sepse ne jemi të paaft të mbajmë kapacitetet brenda vendit. Po kjo është për të qartë, kjo është për të lëritur, sepse është merr. Dhe ne vuajmë tani pasojat të rikthehemi arsimit në marrëdhëniet mësues-nxënës, po është rezultati këtyre situatave shoqërore sociale që kemi neve. Neve kemi mësues të paaft, po ka, ashtu siç ka në anën tjetër edhe mësues shumë të aftë, të cilët kanë respektuar punën e tyre. Elhamdulillah Zotit madh që janë, sepse janë ata që transmetojnë dije dhe vlera edukative dhe morale që formohen, le të themi, ato pjesë të shoqërisë, shtresave sociale apo të nxënësve që japin kontribut për mësues. E kuptoj. Unë të falenderoj që ishe me mua në këto minuta dhe sigurisht ndave këto opinione për sfidat e arsimit në vendin tonë. Faleminderit juve. Të nderuar miq, ky ishte emisioni ynë për ditën e sotme. Sigurisht folëm gjatë për sfidat e arsimit, sigurisht nxorën disa problematika të cilat e shoqërojnë arsimin në vendin tonë, që edhe prindrit të jenë të kujdesshëm, por edhe vetë nxënësit në respektin ndaj mësuesit tyre, ndaj atij që i transmeton dijen. Uroj që ju të keni përfituar sa më shumë nga ky emision dhe unë ju takim në emisionin tjetër. Deri atëherë, uroj të kaloni sa më bukur.